i dërguari i fundit. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të. Lindja e profetit. Situata e botës përpara profecisë. Fëmijëria e profetit. Mrekullitë që ndodhën kur ishte i vogël. Ardhja e profecisë. Zbritja e Kuranit. Kush e mbështeti dhe kush i qëndroi pranë. Përhapja e mesazhit. Vuajtjet e muslimanëve në Mekë. Migrimi në Abisini. Përpjekjet për të vrarë profetin Muhammed. Udhëtimi i Isras dhe Miraxhit. Emigrimi në Medinë. Dhe çlirimi i Mekës. Historia e Muhamedit, të dërguarit të fundit. Profeti, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të, deri në moshën 40 vjeçare, kishte fituar përvoja në çdo fush. Gjatë 40 viteve, ai ishte trajnuar për 23 vitet e profecisë, vitet e transmetimit të mesazhit hyjnor. Ai kishte fituar përvoja familjare, ushtarake, paqeje, në çështjet e jetës dhe ato sociale. Tani gjithçka ishte e përgatitur për shpalljen e tij, të dërguar të Zotit në tokë. E gjithë bota ishte e përgatitur. Gadishulli arabik ishte i përgatitur. Meka ishte e përgatitur. Dhe vetë Muhamedi, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të, ishte i përgatitur për mesazhin. Mesazhi do të ishte shumë i vështirë, pasi duhej të takohej me një qenie tjetër që vinte nga qielli, Xhibrilin. Veç kësaj, ai do të obligohej për përcjelljen e mesazhit hyjnor, dhe ky mesazh nuk do të ishte si mesazhet e mëparshëm, por do të ishte deri në fundin e kësaj bote. Një vështirësi tjetër ishte se ati do i shpallej edhe Kurani. Rreth madhështisë së Kuranit, Allahu i Madhërisëm thotë: "Sikur ne ta zbritnim këtë Kuran mbi ndonjë kodër, do ta shihej atë të strukur e të çar prej frikës nga Allahu." Zemra e profetit duhet të ishte e fortë që të përballonte madhështinë e mesazhit. Prandaj thuhet që kur i shpalli Kurani, profeti, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, kullonte në djers, edhe pse ishte kulmi të ftohtit. Profeti kishte nevojë për disa lehtësira që t'ia bënin këtë çështje më të pranueshme. Kjo është nga dashuria e Zotit për profetin. Nëse profeti do të ishte ballafaquar me Xhibrilin menjëherë, do të ishte shokuar nga ky takim i befasishëm. Prandaj Zoti ia lehtësoi gjërat. Në moshën 38 vjeçare, profetit filluan t'i ndodhnin disa gjëra jo të zakonshme, gjëra të cilat e bënin të mendojë që diçka do të ndodhë. 6 muajt e fundit, para se të filloi të shpallej Kurani, filluan t'i ndodhin gjëra të pazakonta. Nga këto gjëra, ishte edhe përshëndetja e gurve. Derisa kalonte profeti në një rrugë, dëgjonte një zë që i thoshte: "Paqja qoftë me ty, o i dërguari i Allahut." Kur profeti kthehej të shohë se kush e përshëndeti, nuk shihte askënd. Kjo nuk i ndodhte si mrekulli, por me qëllim që t'i lehtësoje i takimi i parë me Xhibrilin. Këtë e tregon vetë profeti në një hadith ku thotë: "Unë di një gur në Mekë i cili më përshëndeste para se të shpallem profet." Profeti në këtë kohë nuk dinte gjë se do të shpallej profet, dhe as nuk e kishte idenë se do të takohej me Xhibrilin. Kjo duket qartë në takimin e parë me të. Ajo që dinte dhe ishte i vetëdijshëm për të, ishte se ai kërkonte të vërtetën, kërkonte kënaqësinë e Zotit të vërtetë. Në 6 muajt e fundit, ai shikonte që ëndrat që shihte natën i realizoheshin ditën me të gjitha detajet e tyre. Nëse do të shihte në ëndër, sikur dikush kishte ardhur për vizitë dhe kishte sjellë dhurata, të nesërmen do realizoi patjetër ëndra, ashtu siç e kishte parë. Ëndrat që i realizoheshin, profeti filloi t'i shoh në 6 muajt e fundit para shpalljes. Rreth kësaj, profeti thotë: "Ëndra që realizohet është një pjesë nga 46 pjesë të profecisë." Profeti i jetoi pas shpalljes së profecisë 23 vite, dhe ëndrat që i realizoheshin ishin për 6 muaj. Nëse i përpjestojmë 23 vjetët si profet me 6 muajt,
do të na japi numrin 46, që ishin pjesët e profecisë. Gjatë këtyre 3 viteve të fundit, gjëja më e rëndësishme për profetin ishte se kishte filluar të pëlqente vetmin. Gjatë këtyre viteve, profeti kishte pasur nevojë të fitojë përvoja në jetë, kurse tani ati duhej të përgatitej shpirtërisht. Kështu, pas gjithatij vrulli për të fituar përvoja të reja për jetën, ai në 2 vitet e fundit ndjente dëshirë për të qëndruar vetëm. Para se të shpallej profet, Zoti e përgatiste me ushqimin e trupit dhe të shpirtit. Gjëja më e madhe në Islam është e ekuilibri mes materies dhe shpirtërores. Gjatë kohës i pëlqente vetmin, profeti qëndronte në një vend të largët dhe i vetëm mendonte rreth Zotit dhe madhështisë së tij. Diçka e tillë ishte bërë dashur, sidomos në 2 vitet e fundit. Nuk ka gjë më të dashur për besimtarin se sa kur ndjen që dëshiron ta ndjejë veten pranë Zotit, dhe kjo është mirësi e Zotit. Çdo musliman dhe besimtar, nëse Zoti nuk doja kishte bërë të dashur besimin dhe dashurinë e Zotit, nuk do të ishte udhëzuar. Për këtë, Allahu i Madhërisëm në Kur'an thotë: "Por Allahu juve ua bëri të dashur besimin dhe ua zbukuroi atë në zemrat tuaja." Profeti në atë kohë ndjente sikur dikush e shtyn për të bepruar ashtu. Mënyra se si Zoti ta bën të dashur besimin dhe detyrat fetare është e habitshme. Këtë e shohim më qartë në muajin e Ramazanit. Atë ditë që të thuhet që nesër është Ramazan, në gjithë zemrat e umetit musliman lind dëshira e bindjes ndaj Zotit. Kush është ai që ua bëri të dashur këtë bindje? Në dorë të kujt janë këto zemra që i bën të tilla që në të njëjtën ditë të bashkohen dhe të duan të binden Zotit të gjithë? Zemrat e të gjithë muslimanëve në botë gjatë një muaji u kthehen në zemra që e duan dhe i binden Zotit. Lidhur me këtë, profeti thotë: "Zemrat janë midis dy gishtave të Zotit. Ai i kthen nga të doj, dhe se ai bën për të qesh dhe bën për të qarë. Është mëshira e Zotit që ne jemi besimtar dhe musliman. Prandaj o vëlla dhe o motër, kur të ndjesh që e ke zemrën të ashpër, ngri duart dhe lutu: O Zot, ma zbut zemrën dhe bëje besimin të dashur për mua, dhe të jesh i sigurt që do të ta pranoj lutjen." Kështu, Zoti ja bëri të dashur profetit, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të vetmin, dhe u bë profeti një umeti. Ua bëri të dashur besimin shokëve të tij dhe u kthyen në njerëzit më dobiprurës. Pasi Zoti ja bëri të dashur vetmin, profeti filloi të kërkojë një vend ku mund të qëndronte vetëm. Kështu, mendja i vajti në malet përreth Mekës, dhe në një nga këto male zgjodhi një shpellë që njihet me emrin Shpella e Hiras. Shpella Hiras është 3 milje larg Qabes dhe udhëtimi për atje është shumë i vështirë. Atje nuk duket nga poshtë malit, por pasi të arrish në majë dhe të fillosh të zbresësh në krahun tjetër, më njëherë do të përballesh me shpellën. Ajo përbëhet nga 3 shkëmbinj të mëdhenj, të cilët e bëjnë shpellën të ngjajë më tepër një prehri. Prej aty, profeti shikonte qiellin, tokën dhe Qaben. Mali që të çon përtek shpella është shumë i thepisur, dhe lodh edhe një tëri që merret me sport gjatë ngjitjes. Mosha e profetit, gjatë kohës që shkonte në këtë shpellë, ishte 38-40 vjeç. Periudha që qëndronte profeti në këtë shpellë ishte 10 ditë. Gjatë këtyre 10 ditëve, ai nuk bënte asgjë tjetër veç meditimit. Gjatë gjithë ditës, ai vetëm meditonte në krijesat e Zotit. Meditimi është një nga adhurimet më të dashura të Zotit. Me meditim, profeti arriti dhe u bë profet. Me meditim, Ibrahimi u bë nga njerëzit e bindur dhe të sigurt në Zotin. Allahu i Madhërisëm në Kur'an thotë: "Edhe kështu, Ibrahimit ja mundësuam t'i shikoj madhështitë e qiejve të tokës për t'u bërë edhe më i bindur. Do të bindej dhe sigurohi pasi shikonte krijesat dhe pushtetin e krijuesit." Meditimi është një adhurim që bëhet me zemër dhe jo me gjymtyrë. Adhurim që pothuajse është harruar nga shumë muslimanë. Kur e pyetën një herë Aishën se cila ishte gjëja më e habitshme që kishte parë tek profeti, ajo u përgjigj: "E çfarë nuk ishte e habitshme tek ai?" U çua një natë të falej dhe filloi të qaj, saqë lotët ja lagën dhe mjekrën. Më pas ra në ruku, ku qau
radhe në seçte dhe aty qau. Vazhdoj të falet dhe të qaj deri sa erdi Bilali të lajmëroj për faljen e Sabaut. Kur e pa Bilali duke qare, pyeti: "Çfarë të ka bërë të qash, o i dërguari i Allahut?" Profeti ia ktheu: "Si të mos qaj, o Bilal, kur sonte mu shpallën këto ajete, në krijimin e qieve të tokës, në ndryshimin e natës dhe të ditës, ka argumente të qarta për ata që kanë arsye dhe intelekt, për ata që Allahun e përmendin me përkujtim kur janë në këmbë, kur janë ulur, kur janë të shtrirë dhe thellohen në mendime rreth krijimit të qieve të tokës, duke thënë: Zoti ynë, këtë nuk e krijove kot. I lartësuar qofsh, ruana prej dënimit të zjarrit." Më pas profeti, paqja dhe mëshira e Zotit qofë mbi të, tha: "I mirë ai që i lexon këto ajete dhe nuk mediton rreth tyre." Amir ibn Abdukajs, një nga brezi që erdhen pas shokve të profetit, thot: "Kam dëgjuar nga 1, 2, 3 dhe 10 nga shokët e të dërguarit të Allahut që thonin se drita e besimit është meditimi. Kur u pyet gruaja Ebu Derda se cili ishte adhurimi më i madh i burrit tënd, u tha: "Adhurimi meditimit." Hasan el Basriu thot: "Meditimi një ore është më i mirë se namazi vullnetar një viti." Kompanitë mba, sot kur duan të vendosin strategjinë dhe planet e së ardhmes, i marrin të gjithë në punësit dhe shkojnë në një hotel larg qendrës. Atje, pasi qetësohen dhe largojnë streset e përditshme, mblidhen dhe meditojnë me vete rreth planeve të së ardhmes. Kjo bëhet me qëllim që të shtojnë të ardhurat e tyre. Po ti, o vlla dhe ti, o motër, a mediton rreth madhështisë së Zotit? A mediton rreth krijesave të tij? A mediton rreth qëllimit dhe mesazhit tënd në këtë botë? A je ulur ndonjëherë dhe të shkruash në letër shkakun se pse jeton? Cili është qëllimi yt? Ku po shkon? Meditim nuk është vetëm kur mediton rreth madhështisë dhe krijesave madhështore të Zotit, por është edhe kur planifikon për të ardhmen. Këtë bënte profeti, i vetmuar në shpellën Hira. Herë shikonte qiellin me yjet dhe meditonte rreth tij. Herë të tjera shikonte Kaben, të rrethuar nga 360 idhuj të ndryshëm që as dobi dhe as dëm nuk sillnin. Herë të tjera meditonte rreth vetes së tij, se si kishte lindur jetim, mbi qëllimin e jetës, mbi vdekjen e të tjerë. Qëndrimi në shpellën Hira ishte përgatitja e fundit për Muhamedin, paqja dhe mëshira e Zotit qofë mbi të, para se t'i shfaqej Xhibrili. Për këtë, le të caktojmë një ditë në javë të paktën ku të meditojmë. Për të medituar, të ndihmon shumë të ecurit ose tavafi rreth Kabes. Profeti, duke qëndruar në shpellën Hira dhe duke jetuar me këtë adhurim, u bë profeti i fundit. Gjatë qëndrimit në Hira, profeti mendohej rreth qëllimit të ardhjes në këtë jetë. Edhe ti, o vlla dhe o motër, patjetër që duhet të mendosh rreth këtij qëllimi. Duhet të mendosh se cili duhet të jetë roli që pritet prej teje. Ulu, medito dhe shkruaj çdo të vijë në mend. Patjetër që pasi të lodhesh, do të të udhëzojë Zoti dhe do të të hapet një rrugë në të cilën do të mund të ecësh. Jeta jonë ngjan një shigjete të vetme, të cilën nëse do të mundesh të godasësh objektin, fitove, por nëse jo, ke humbur. Ma të mirë para se ta lëshosh këtë shigjet nga harku, se po e lëshove dhe nuk godet objektin, nuk të jepet më rasti për sëri. Gjithkohë si profeti që ndronte në shpellën Hira, gruaja e tij Hadixheja e vizitonte dhe që ndronte me të 2-3 ditë dhe largoj për sëri. Këtë bënte për disa shkaqe. I pari ishte se ajo ishte e bindur në atë që bepronte i shoqi i saj. I dyti, i pëlqente t'i bënte shoqëri. Dhe i treti, është këshill dhe për të gjitha gratë e tjera: kujdes që të mos krijosh boshllëk mes teje dhe burrit. Mos ja lejo vetes që ti të shohësh punën tënde, kurse ai të tijën, dhe të arri çështja deri atje, sa që të mos bini dakord në shumë gjëra dhe të ndodhë divorci. Hadixheja ishte bashkëshorte e zgjuar dhe e mençur. Ajo nuk mund ta linte të shoqin vetëm për një kohë të gjatë. Ajo e bënte të ndihet që ajo ndan me të çdo shqetësim dhe të mirë. Me qëllim që t'i linte kohë dhe që ndronte dhe vetëm, siç dëshironte profeti, ajo që ndronte me të vetëm 2 apo 3 ditë nga 10 ditët. Kështu, ajo as nuk e linte të ndjeje vetëm, dhe as nuk e linte të mërzitej me praninë e saj gjatë gjithkohës. Për këtë, profeti thot në një hadith:
janë përsosur shumë burra, kurse nga gratë janë përsosur vetëm 4 prej tyre. Merjemja, vajza e Imranit, Asia, gruaja e Faraonit, Hadixheja dhe Fatimeja, vajza e Muhamedit. Në një hadith tjetër ai thotë: "Më e mira nga gratë është Hadixheja. Kështu o motër, mos pranoj që burri yt të jetoj jetën e tij dhe ti tënden. Mundohu që të ruash të njëjtin nivel në marrëdhëniet tuaja bashkëshortore. Dhe ti o vëlla, mos u largo shumë nga gruaja jote, duke parë secili punën e tij. Secili ka nevojë të qëndrojë çasta dhe momente vetëm, por jo gjithmonë. Nëse të fton burri o motër të dilni një shëtitje, mos e refuzo. Mos bëni që të lindin boshllëqe në marrëdhëniet tuaja bashkëshortore." Me këtë, e shohim qartë që profeti dhe jeta e tij hynë në çdo cep të jetës tonë. Rreth mënyrës se si meditonte profeti në shpellën Hira, dikush mund të pyes: "Po unë, a mund të veçojmë sot dhe të meditojmë në një shpellë në mal, ashtu siç meditonte profeti?" Jo, pasi asnjë nga shokët e profetit nuk kanë vepruar diçka të tillë. Kjo pasi diçka e tillë ishte për një periudhë të jetës së profetit. Ishte një parapërgatitje për diçka të madhe që do i ndodhte. Në fen ton nuk gjen argumente që të thon largohu nga njerëzit dhe jeton në vetmi. Profeti në një hadith thotë: "Besimtari që hyn në kontakt me njerëzit dhe i duron të këqijat që mund t'i vijnë prej tyre, është më i mirë se besimtari që nuk hyn në kontakt me ta dhe nuk i duron të këqijat që mund t'i vijnë prej tyre." Islami fton për bashkëtesë dhe jo për vetëmbyllje. Edhe profetit, pasi erdhi revelata hyjnore, nuk u kthye më në shpellën Hira, por vazhdoi punën. Në Islam është e ndaluar që dikush të jetojë i vetmuar dhe i vetëmbyllur. Nëse kërkon që të qëndrosh vetëm, si profeti, në Hira, Islami ta kompenson këtë duke qëndruar 10 ditët e fundit të Ramazanit në itikaf. Madje këtë nuk e bën vetëm, por me njerëz të tjerë që janë në xhami. Edhe kur kërkon të jetosh vetëm dhe të meditosh, duhet ta bësh në mes të njerëzve. Feja jonë është fe që fton për bashkëtesë dhe refuzon vetëmbylljen. Moshe Hadixhes, gjatë kohës që ngjitej në shpellën Hira për t'i bërë shoqëri profetit, ishte 55 vjeçë. Është për t'u habitur se si një grua në këtë moshë ngjitej në shpellën Hira, pasi është shumë e vështirë. I gjithë ky mund me qëllim që t'i bëj shoqëri bashkëshortit të saj dhe të meditojë me të. Një nga mirësitë më të mëdha që Zoti i kishte dhënë profetit ishte gruaja e tij Hadixheja. Për këtë, derisa po vdiste, vjen Xhibrili dhe i thot profetit: "O Muhammed, përshëndete Hatixhen nga ana e Zotit dhe përgëzoje me një pallat prej diamanti në xhenet. Aty nuk do të ndjej as lodhje as mërzi." Kur profeti mbush moshën 40 vjeçare, ndodh momenti vendimtar ku i shfaqet Xhibrili. Vendi ku ju shfaq për herë të parë ishte në shpellën Hira. Tre shkëmbim të mdhenj që rrethojnë shpellën e bëjnë të ngjajë më shumë një preheri. Nëse nuk do ta dinim se ku ka filluar mesazhi Islam dhe do na bëhej pyetja ku mendon se ka filluar mesazhi Islam, dikush do të përgjigjej dhe do të thoshte: "Në një kështjellë gjigande." Dikush tjetër: "Në një pallat mbretëror dhe të bukur e të tjerë." Por jo, ai do të fillonte nga një shpellë e vogël në majt e një mali në Mekë. Mesazhi i profetit nuk i kushton rëndësi pasurisë dhe luksit, por i kushton rëndësi sinqeritetit dhe qëllimit të mirë. Ishte ky vend në të cilin zbriti Xhibrili. Ishte ky vend ku u takua qielli me tokën. Mesazhi të cilin e transmetoi profeti Muhammed për 23 vite rresht filloi nga kjo shpellë e vogël. Kur i shfaq Xhibrili profetit, ai e përqafoi dhe e shtrëngoi fort. Ishte një përqafim dhe shtrëngim i qiellit me tokën, i dritës së qiellit me dritën e tokës. Xhibrili ishte i obliguar të përçoj mesazhin hyjnor nga qielli në tokë, kurse Muhamedi do të obligohej ta përçonte dhe shpërndante atë në tokë. Ishte një shtrëngim malli i Xhibrilit, pasi herën e fundit që kishte zbritur në tokë ishte para 610 vitesh në kohën e Isait, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të. Kështu, takimi i parë ishte takim që filloi me përqafim dhe me mëshirë. Herën e fundit që Xhibrili kishte zbritur në tokë ishte në kohën e Isait. Kështu që shtrëngimi që i bëri Muhamedit ishte shtrëngim dhe përqafim malli. Ky takim në shpellën Hira mes Xhibrilit dhe Muhamedit nuk ishte një takim i zakont. Ishte një takim efektit të cilit do të vazhdoj deri në ditën e kiametit. Profeti e përshkruan Xhibrilin
kur e pa dhe thot. E pash që mbushte horizontin. Në çdo drejtim të shihja, do të shihja atë. Kishte 600 krah, të cilët kur i shkundte, sikur binin perla dhe margaritar. Shtrëngimi dhe përqafimi në vlerat njerëzore është simboli mëshirës, paqes dhe dashurisë. Kështu që feja jonë o vlla dhe o motër ka filluar me përqafim. Ajo është fe e mëshirës, paqes dhe dashurisë. Një fe e tillë nuk mund të jetë një fe e dhunës, përbuzjes dhe e padrejtësisë. Imazhi i krijuar sot në botë rreth kësaj feje nuk është imazh i vërtetë. Përqafimi i profetit nga ana e Xhibrilit ka dhe një domethënie tjetër. Me këtë, Xhibrili i thoshte që ti je i zgjuar o Muhammed dhe nuk je në ëndrat e mëparshme të cilat i shije dhe të realizoheshin të nesërmen. Për këtë, nuk ishte vetëm një përqafim, por ishin tre të tillë. Ishte mesazh që kjo që pëndodhë o Muhammed nuk është ëndër, as iluzion, as fantazi, por është realitet. Në momentet që ju shfaqet Xhibrili, profeti ndodhej në shpellën Hira, në një natë pa hënë. Pra nuk ishte as mëngjes, por natën. Në kulmin e errësirës dhe në mes të natës, profetit i shfaqet Xhibrili, i cili u shfaq në formën e tij origjinale. Po ti ishte shfaqur në formën e një njeriu, ky takim do të kishte qenë më i lehtë, por ishte në formën e tij origjinale. Ishte natë. Ndodhej në shpell, në një mal të Mekës. Errësira mbulonte gjithçka. Dhe papritur shikon një krijesë që nuk e kishte parë kurrë më parë. Jo vetëm kaq, por Xhibrili e tërhoqi nga rrobat dhe i thotë: "Lexo." Padyshim që nga kjo skenë profeti është friksuar. Para tij ndodhej një krijesë që mbushte horizontin dhe kishte 600 krah. Gjithashtu, ai po i kërkonte diçka që profeti nuk e dinte: leximin. Këtë skenë i rrëfen vetë profeti ku thotë: "Më tha, lexo." Unë i thash: "Unë nuk di të lexoj." Atëherë ai më mori dhe më shtrëngoj aq shumë sa që filluan të më rridhnin djersë. Më pas më la të lirë dhe më tha: "Lexo." "Nuk di të lexoj," i thash. Më mori dhe më shtrëngoj përsëri, dhe kur më lëshoi tha: "Lexo." "Nuk di të lexoj," i thash përsëri. Më mori përsëri dhe më shtrëngoj aq shumë sa që mendova se do të vdisja në ato çaste. Pastaj më lëshoi dhe më tha: "Lexo." "Por çfarë të lexoj?" i thash. Atëherë filloj të lexoj ajetet e para nga Kurani. Iqra. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaq al-insana min 'alaq. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Lexo me emrin e Zotit tënd, i cili krijoi çdo gjë. Krijoi njeriun prej një gjaku të ngjizur në mitrën e nënës. Lexo se Zoti yt është më bujari. Ai që e mësoi njeriun të shkruaj me pend, ja mësoi njeriut atë që nuk e dinte. Pas këtyre jeteve, Xhibrili zhduket. Nga frika që e kishte pushtuar profeti, filloi të vrapoi i friksuar për në Mekë. Pamja e Xhibrilit nuk ishte e frikshme, por për profetin ishte hera e parë që e shihte në një vend të vetmuar dhe në mes të natës. Mesazhi që jepi profetit me këtë fillim të vështirë ishte që o Muhammed, ti ke një rrugë të gjatë dhe të vështirë që ka nevojë për forcë, vullnet dhe vendosmëri. Ai duhet të ndjente rëndësinë dhe vështirësinë e drejtimit të cilin do të ndiqte. Ky drejtim ishte udhëzimi dhe drejtimi i tokës në rrugë të mbarë. Për këtë, fillimi ishte i fuqishëm dhe i vështirë. Të njëjtin mesazh ne ua drejtojmë të gjithë të rinjve. Vendet tona janë në buzë të humnerës. Merrni këtë çështje seriozisht dhe mos u merrni me gjëra të kota. U bëj thirrje të gjithë atyre të rinjve që mendjen e kanë te vajzat dhe dëfrimet, të gjithë atyre që mendjen e kanë te pasuria. Fillimi i vështirë i shpalljes për profetin është edhe për ne. Megjithse fillimi ishte i vështirë, ai përmbante brenda tij dhe dashurinë dhe paqen. Pasi filloi me përqafim, më e habitshme nga ky takim është se Xhibrili nuk ja prezantoi veten profetit, nuk i tha se ishte Xhibrili. Gjithashtu, nuk i tregoi që ti je zgjedhur i dërguar i Zotit,
Të gjitha këto profeti i mori vesh nga Vereka ibn Eufeli. Xhibrili nuk ja tregoi se kush ishte dhe pse ishte dërguar, pasi profeti ishte në një gjendje hutimi dhe shokimi. Nëse do t'i kishte treguar, ai nuk do të mund të përqendrohej në ato që i thotë. Nga kjo mësojmë diçka të rëndësishme në artin e administrimit. Mos i thuaj kujt diçka, vetëm pasi të jeti përgatitur dhe i gatshëm që ta dëgjojë. Qëllimi nga ky takim i parë mes Xhibrilit dhe profetit Muhammed ishte që profeti të bëhej i vetëdijshëm që po hynte në një çështje të rëndësishme. Qëllimi nuk ishte që të obligohej me mesazhin hynor. Për këtë Xhibrili nuk i tregoja se kush ishte. Diçka tjetër e rëndësishme është se pse ky takim filloi me fjalën lexo. Mos ishte urdhër për profetin që të mësonte shkrim dhe këndim? Jo, pasi profeti, derisa vdiq, nuk dinte as shkrim as këndim. Fjala lexo ishte një mesazh të cilin e kuptoi profeti. Ky mesazh ishte se koha e mrekullive të pazakontshme ka përfunduar. Koha e shkopit të Musait, anijesën Nuhut dhe çdo mrekullie tjetër që ndryshon rrjedhën e ngjarjeve ka përfunduar. Tani ka filluar epoka e dijes dhe planifikimi, dhe kjo epokë do të fillonte me profetin Muhammed dhe me umetin e tij. Por sot umeti i fjalës lexo, 60% e tyre nuk din shkrim dhe lexim. Sot umeti i fjalës lexo presin që të vijë mediu që t'i shpëtojë nga situata dhe gjendja e rëndë në të cilën ndodhen. Për mediun nuk do të vijë derisa ne ta përpajsojmë denjësisht fen ton. Mrekullia që presim nuk do të vijë. Ajo i jemi ne vetë. Kur të planifikojmë dhe të punojmë, atëherë do të vijë ndihma e Zotit. Vetë fjala lexo ishte tregues që Muhamedi është profeti dhe i dërguari i Allahut. Kjo pasi Zoti e dinte që koha e dijes dhe shkencës do të vijë. Për këtë e përgatiti të dërguarin e tij për këtë kohë. Nëse profeti do të ishte obliguar me një mesazh që nuk është i përshtatshëm për kohën tonë, mesazhi i tij do të kishte dështuar dhe përfunduar me kohë, pasi mesazhi i tij është i përshtatshëm për çdo kohë dhe vend. Epoka në të cilën jetojmë sot është epoke dijes dhe teknologjisë. Për këtë, fjalët e para që ju shpallën profetit ishin fjalët lexo. Është për të ardhur keq që muslimanët e sotëm nuk e kuptojnë këtë. Rëndësia e dijes dhe të mësuarit shfaqet qartë edhe në ajetet e para që ju shpallën profetit, ku fjala lexoj dhe mësoj janë përsëritur në çdo fjali. Kështu, këto fjali të para të Kuranit sikur të thonë: O vlla, ka përfunduar koha e shkopit të Musait dhe çdo mrekullie tjetër. Ka ardhur koha e planifikimit, punës dhe suksesit. Mrekullia do të jetë në burrat dhe gratë, të cilët punojnë dhe derdhin djersë për ta përcjellë mesazhin hynor. Dikush mund të pyesë me të drejtë: pse nuk mësoi profeti shkrim dhe këndim? Ka të tjerë që ulin kokën kur u thuhet që profeti nuk dinte as shkrim as këndim. Por në fakt kjo është diçka që na bën krenar, pasi diçka e tillë është mrekulli në vetvete. Kjo, pasi ai që nuk di as shkrim dhe as këndim, është ai që mëson gjithë njerëzimin. Librat që janë shkruar dhe shkruhen rreth trashëgimisë që la pas profeti arrin në miliona libra dhe volume. Të shkruhen miliona libra rreth dikujt që nuk dinte as shkrim as këndim, a nuk është mrekulli? Zbriti profeti i friksuar dhe duke u dridhur nga mali, me të arritur në shtëpi, duke u dridhur i thot Hatixhes: "Më mbuloni, më mbuloni." Pasi kishte ftohtë, megjithse kishte udhëtuar 3 milje me nxitim, ai ndjente të ftohtë. Kjo tregon që profeti nuk e priste se do t'i shpallej mesazh prej Zotit dhe do i shfaqej Xhibrili. Ajo që kërkonte profeti deri në atë kohë ishte e vërteta dhe e mira. Vlem të përmendim, në atë kohë kishte njerëz që e dinin që ishte koha e ardhjes e një profeti të fundit. Një prej tyre ishte edhe Ebu Amir Rahib. Ai e kishte quajtur veten Murk, pasi kishte lexuar në libra që ishte koha e daljes së profetit të fundit dhe shpresonte të jetë ai, duke shfaqur asketizëm dhe përkushtim. Kur dëgjoi që profeti ishte zgjedhur Muhamedi, ai u kthye armiku më i ashpër i tij. Edhe emrin ia ndruan dhe e quajtën Ebu Amir el-Fasil, i shturur. Është ai që hapi gropën në betejën e Uhudit me qëllim që të bie profeti. Këtë e bëri për shkak të urrëties që profecia nuk i erdhi atij. Kur o vlla dhe o i motër, mos i kushto rëndësi anës së jashtme, duke harruar atë të brendshmen. Profeti kërkonte të vërtetën, kurse Ebu Amiri kërkonte profecinë. Profeti Muhammed mori profecinë, kurse Ebu Amiri
u quajti shtururi. Kjo pasi ai mundohej të zbukuronte anën e jashtme, duke u hequr si njeri i mirë me qëllim që të bëhej profet. Malit i duken vetëm 20% e tij. Pjesa tjetër prej 80% është brenda tokës. Ne kushtojmë rëndësi vetëm 20%-it, duke harruar përqindshin që është brenda tokës, megjithse ajo është pjesa që e mban dhe 20%-in sipër. Nëse do të merremi dhe t'i kushtojmë rëndësi anës së brendshme, është Zoti ai që do na e zbukurojë dhe anën e jashtme. Profeti në shpellë nuk priste të shpallej profet, por meditonte rreth rolit që i duhej të luajë dhe kërkonte të vërtetën. Kjo bëri që të shpallej atij mesazhi hyjnor. Nuk mjafton që të jesh fetar dhe të falësh, por duhet të tregosh moralin dhe vërtetësinë e sinqeritetit me Zotin. Java e parë si profet. Mënyra më e mirë për të përfituar nga rreshtat e mposhtëm është që derisa lexon, të mundohesh të imagjinosh gjendjen në të cilën ndodhej profeti. Pasi ju shfaq Xhibrili, ai u nisi frikësuar për në shtëpi. Kur arriti atje, ai dridhej dhe përsërisi të njëjtat fjalë: "Më mbuloni, më mbuloni." Deri tani, siç e përmendëm më lart, profeti nuk e dinte kush ishte ajo krijesë dhe pse ishte shfaqur ashtu. Gjithashtu, ai nuk e dinte nëse kjo që i kishte ndodhur ishte diçka e mirë apo e keqe. Ajo që dinte ishte se kishte qenë një takim i frikshëm. Kjo jo se Xhibrili kishte pamje të frikshme, por sepse ishte hera e parë që shihte një krijesë tjetër aq të madhe saqë mbushte horizontin. Hadixheja, me ta parë të friksuar dhe që thoshte "Më mbuloni, më mbuloni", e pyeti: "Çfarë të ka ndodhur?" Profeti filloi t'i tregoj diçka që i kishte ndodhur me ullësi, derisa në fund i tha: "Për Zotin, pata frikë." Disa dietar mendojnë që ajo që pati frikë profeti ishte se mos kjo krijesë ishte prej xhinëve. Disa të tjerë mendojnë që u friksua se mos do i bënte diçka të keqe. Me të përfunduar profeti fjalën e tij, Hadixheja ju përgjigj me fjalët: "Jo për Zotin. Nuk të lëndon Zoti ty. Ti shkon mirë me farefisin, ndihmon të doptin, i jep atij që nuk ka, respekton mikun dhe gjithmonë përkrah të drejtën." Me këtë fjalë, profeti u qetësua dhe ajo që qetësoi ishte bashkëshortja e tij Hadixheja. Megjithse ajo nuk e kishte idenë se çfarë ishte ajo që i kishte ndodhur, ajo vetëm se i dha vullnet dhe i ngriti moralin. Sa do i fortë jetë burri, në kohë të vështira ka nevojë që gruaja e tij t'i ri dhe t'i gjendet pranë ta ndihmojë. Kur burri në momente të vështira gjen gruan e tij, duke i dhënë forcë dhe e nxit, nuk e imagjinoni as pak forcën dhe energjinë që i lind. Në momentet e dobësisë, burri me gjithë forcën dhe energjinë që ka, ka nevojë të shkojë tek gruaja e tij dhe t'i tregojë mbi hallin që ka. Allahu i madhërisëm në Kur'an thotë: "O ju njerëz, kini frikë Zotin tuaj, që ju ka krijuar prej një veteje, njeriu, dhe nga ajo krijoi palën, shoqen e saj." Shumë gra, kur e shohin që burri është në një situatë të vështirë, në vend që ta ndihmojnë dhe përkrajnë, fillojnë të qajnë dhe ja shtojnë më shumë shqetësimin dhe hallin. Kurse Hadixheja, megjithse e kuptoi që ishte diçka e vështirë, i dha kurajo dhe forcë. "Prandaj o motër, mos qaj në të tilla raste, por tregou e fortë dhe jepi kurajo burrit." Gjëja e dytë që veproi Hadixheja ishte se ajo dëgjoi atë që i kishte ndodhur profetit në mal deri në fund. Ajo nuk e ndërpreu, ti thotë që kjo është ajo që fitove nga qëndrimi yt në mal. Burri, sido që të jetë, pasi ditë të lodhshme, ka nevojë t'ia qejë hallet gruas në shtëpi. Nëse ajo nuk e dëgjon dhe e kritikon për atë që bën, do të gjejë dikë tjetër që t'i qejë hallet. Edhe nëse nuk di si të veprosh me hallin që ka bashkëshorti, dëgjoje dhe qëndroj pranë. Gjëja e tretë që bëri Hadixheja ishte se ajo i bënte shoqëri më parë në qëndrimin e shpellë. Ajo e dinte gjendjen e tij dhe ndryshimet që kishte pasur kohët e fundit. Kur kishte për të çuar ushqim në shpellën Hira, ajo nuk dërgonte ndonjë skllav, por shkonte vetë dhe qëndronte me të 2-3 ditë. "O motër, nëse dëshiron të kesh një burr siç ishte profeti, për Hatixhen, duhet të sillesh siç sillej Hatixha me profetin." Për këto tre cilësi të Hatixhes, profeti nuk deshte grua tjetër pas vdekjes së saj, siç kishte dashur Hatixhen. Fjalët me të cilat e trimëroi profetin ishin: "Ti shkon mirë me farefisin, ndihmon të doptin, i jep atij që nuk ka, respekton mikun dhe gjithmonë përkrah të drejtën." Pra, ishin moralet e tij. Ajo nuk përmendi avurin dhe diçka që ka të bëjë me rregulla fetare, por përmendi moralin.
nuk i tha që ti qëndron në hira duke adhuruar Zotin për 10 ditë me radhë, prandaj mos u mërzit. Një nga problemet tona sot është se kemi dy lloje muslimanësh. Njëri është fetar shumë i mirë, por që me moralin është shumë larg dhe lloji i dytë është me moral të mirë, por nga feja nuk merr vesh. Të dy llojet i largojnë njerëzit nga feja. Lloji i parë i largon pasi njerëzit duke e parë që falet dhe adhuron Zotin, e mendojnë të mirë, por kur hyn në kontakt me të, do të zhgënjehen nga edukata e tij. Kurse lloji i dytë i largon nga feja pasi mendojnë që mund të jesh njeri i mirë pa qenë fetar. Profeti Muhammed, rreth moralit të mirë, thotë: "Gjëja që do të rëndojmë më shumë në peshoren e punëve të mira, ditën e Kiametit, do të jetë morali i mirë. Muslimanët më të mirë janë ata me moral më të mirë. Gjëja që do i fus njerëzit më shumë në xhenet, do të jetë devotshmëria ndaj Zotit dhe morali i mirë. Njeriu më pranë meje, ditën e Kiametit, do të jetë ai që ka moral më të mirë. Njeriu më i dashur tek unë, ditën e Kiametit, do të jetë ai me moral më të mirë." Hadixheja i dha forcë profetit, duke i thënë se Zoti nuk të humb përderisa ke moral të mirë. Ajo i fliste profetit me bindje të madhe në Zotin. Kjo jo se ishte besimtare që atëherë, por ishte e sigurt që e mira nuk humbet kurrë. Nëse u bën mirë njerëzve, kurrë mos mendo se do të shkojë dëm. Dhe për këtë, kujto fjalët e Hadixhes. Nëse kërkon të ruhesh nga të këqijat, thjesht bëju mirë të tjerëve. Profeti thot: "Bamirësia të mbron nga fatkeqësit." Pasi dritjet dhe frika u larguan nga profeti, Hadixheja i tha: "Eja të pyesim dikë rreth kësaj çështjeje." Ajo e mori për te djali xhaxhait të saj Vereka ibn Eufel, që në atë kohë ishte 90 vjeç. Ai ishte i krishterë në fe dhe i njihte mirë Ungjillin. Ai ishte i krishterë i vetëm në Mekë dhe i vetmi që kishte lexuar mbi librat qellor. Nga që lexonte shumë Teuratin dhe Ungjillin, ai kishte humbur dhe shikimin. Ishte i vetmi që kishte përqafuar fenë e vërtetë deri atëherë. Zoti e kishte lënë të jetonte aq gjatë, pasi do të luante një rol të rëndësishëm. Njeriu i parë që do të përgëzonte profetin për mesazhin hynor, do të ishte një krishter. Nga Hadixheja, në këtë rast mësojmë diçka shumë të rëndësishme. Nëse e ke diçka të paqartë, pyet një të ditur dhe me përvojë, tek i cili ke besim. Pas hyn Hadixheja me profetin në shtëpinë e Vereka ibn Ofelit, i thot: "O djali i xhaxhait, dëgjoj se çfarë thot Muhamedi." Profeti filloi t'i tregoj gjithçka. Derisa profeti i fliste, Vereka ibn Ofeli herë mahnitej dhe herë buzëqeshte, pasi e dinte që ishte koha kur do të shfaqej një profet. Pasi përfundoi profeti, Vereka ibn Ofeli i tha: "Për Zotin, i cili ka në dorë jetën time, ti je profeti i këtij umeti dhe ti je profeti fundit. Ty të ka ardhur shpallja që i ka ardhur Musait. Populli yt do të përgënjeshtrojnë, lëndojnë, luftojnë dhe do të nxjerrin nga qyteti. Do të doja të isha djali i ri kur të dëboj populli yt." Profeti e ndërpret për herë të parë dhe i thot: "Do më dëboj populli im?" "Po. Nuk i është shpallur kujt ajo që të shpallur ty pa pasur armiq. Asi kur të isha i ri, të të ndihmoja kur të vija ajo ditë." Dhe tani, profeti nuk e dinte se ishte zgjedhur të jetë i dërguari i Allahut. Gjibrili e kishte lënë që këtë t'ja tregoj një njeri, me qëllim që të jetë i qetë dhe i përqëndruar. Kështu, profeti do të ishte trashëguesi i Ibrahimit dhe do të përçonte të njëjtin mesazh. Sigurisht që ai mund ta ketë pyetur veten se pse vallë Allahu zgjodhi atë për diçka të tillë. Përgjigjen e kësaj pyetje Allahu do t'ja japë më vonë në Kur'an, ku thotë: "Më së miri Allahu e di ku ta vërë dërgesën e vetë. Nëse Allahu i jep një post ose një të mirë dikujt, kur mos e ki zili dhe smirë për këtë, pasi vetë Allahu e di më mirë se kujt ja jep të mirat." Vereka ibn Eufeli ja tregoj të gjitha problemet që do të haste gjatë transmitimit të mesajit. Të probleme janë të pashmangshme, pasi e drejta dhe e vërteta, gjithmonë përballen me interesat e batakçimbe dhe njerëzve të ligë.